Falem do Rabbi Allah, e qëllë salavat Muhammedit a.s. Familjës të ti, shokëve ti dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën ti dhe ditën e fundit. Adhe që e sëtë dhe të folim pak, inshallah, nuk i marrë në kohë shumë. Kur e dim që këtë kohë që e kalim të, pasi që rrim me njetë të mirë, inshallah dhe të nga vendoset në peshore në veprave të mira, në ditë kur insani, njeri ju ka me pas nevoj edhe për një gjysë lafit të hajrit, edhe për një gjysë lafit të hajrit, ka me pas nevoj për mi animu, për mi arunu peshore në veprave të mira. Ka me pas nevoj edhe për një frimarje, cila u konë në ta që ka Zotë është i knaqër, në punë të mira për mi animu me shpetu pej dhe në rrëjt denimit. E lema me logarit këto minuta, për shumë 20 minuta, 15 gjysore që i kalim këtu, nuk jem pak. Po dhe është Allah është shumë që ti kjem për hirtë tina e jo për diçka tjetër. Kisha me bëjë si pytje, nga kur shkojmë dikon me blenë e sen, a e marim ato e cila është ju fort e qëndrushme, apo kemë qep me blenë diska që ka jetë gjatë. Kur shkojmë me blenë diska, qofte e kjerë, ose që do që dojmë me blenë, ti isha, ku ta dyrë material, gjithë mund e këshirëm, sa ka garancia, sa ka ymrin e ga. Pse se kemë qefë, mësme në pri shpetë, mësme u vlera shpetë, a që është e jo? Ta ozë e po dhe me jo mu pri shpetë, me qëndru gatë. Gjithë mund e këshirëm senet që është. E neve pikrisht Allahu Gjeleshonu hu përna mësëm që kur të synonit diçka, synonit diçka që ka e gjatësit, ka e jo që shkurt merë fund, shpejt prishet, shpejt ju vlera. E ajo është gjeneti i cili e gjatësi nuk ka fund. Gjeneti s'ka fund asë njëherë. E në Ramazan, këtë kontributin që ka jopo, këtë angazhimin, se si lepeneve që e bujmë, mundohem që me fitu që ta, i cili është i përjeqëm, i cili nuk ka afat, kur si del vlerë. Allah të shonu për dalim, gjana që i ka bu në këtë bot, për dalim prej gjenetit, i ka bu në të kundër të në gjenetit. Gjenetit asë njëherë si u vlera, asë njëherë si bjen fama, asë njëherë si bjen kënaqësia. Kur? Dhe sa gjona në këtë dynja, qka dhe që të është e? Qka dhe që të është? I u vlera. Edhe vetë insonit, njeri si njeri, i u vlera. Allah është shumë, thëtë, Allah në ledhi khalaka kum min dhafë. Zotë është a i cili ju ka kriju prej dëptës. Si një konë heqë. Ta një fmi, sa ka ta ka të fëqinë fëmija, i dëpë. Po për thëtë Allah Gjeleshonu hu, të më me gjallën i mba dhe bafin, kuë. Po masa saj që një konë dëpë, Allah Gjeleshonu ka bu me konë të fëqishëm, tri. Amo atë kalon me ne gjithë mund i ri? A, kërë në konë tri. Kërë në kërë në konë tri, kërë në konë të fëqishëm. Po thëtë Allah Gjeleshonu, të më me gjallën i mba dhe kuëtin, dhafe vë shejbe. Masi që ju ka bua Allah të fëqishëm, që ju këtë një posë vetën qefa, ju ka bua Allah të shumë, prap ju ka thy dëpë, edhe ju ka bua pleqë. Ju lera insani. Gjdo knasi, gjdo e mirë, gjdo të në ti, në këtë dynjo, e ka bua Allah të shumë u që e ka atë fazën, që përmë batitës e zbatitës, atë fazën e dopsisë, atë fazën e
ngritjes. Është i dëpë botë i furtë. Në jarë shumë të pejgamberi, sa me në konë në të me pejgamberin dhe devja pejgamberi të cila ka posa në kasua, s'ka pos deve që ja kalën. Deve së pejgamberi. Në të kohë ka qenë devja sigur kjerëzët. Devja pejgamberi të konë ma shpeta, ma fëqishme. Një dit, një fëshatar, një beduen atje, deve tina ja kalën deve së pejgamberi të alisëram. Edhe shumë të pejgamberi të alisëram, mërzitën që është mja kalu deve së pejgamberi. Shukon deve a pejgamberi, sa e fuqesh me ukon, sa e shpet e ukon. Mi për pejgamberi sa më për ju të regën shumë vetë vetë, për thëtë nuk ka gjo që Allah e Gjeleshonu e kalon këtë dynja, që i ka dhonë vlerë, edhe që e ka ngrit, për dhe që i a kalonu në orën tjetër, që ka me ullë dhe ka me përbuzë. Musë krena me kërkoni, asë me vetën tonë, asë me fuqin, as me kjerë, as me shpi, as me ndërtën shpijet, bukure, palat e palat, qohet e tjetër e bënë dhe matë, erëzën, po, ja u vlerën. Shtë të përthet pejgamberi, sa nuk ka gjo që Zotë ja ka dhonë vlerën e ka ngritë, përveç që ja ka bëdhe onën tjetër që ka me, se është e kësoj dynjoje, natyre e kësoj dynjoje është që e bënë me hu vlera. Për që ata, Allah për në mësën neve që me sinu gjenetin i cili asni herë nuk i hu, edhe nuk i ule vlerë. Po gjithmonë është i shtrajt. E unë do t'i përmeni shpejt, se na gjithmonë përforim gjenetit, po do t'mi akujtu vetës, knasit e gjenetit. Edhe pse, sot dhe që e përshkrujmë nuk mujna me kalzu gjenetin, realisht që Zotë e ka kriju, se ka thonë pejgamberi son, në gjenet koshka, syni se ka po, sot dush t'i muna me përshku bukurin e gjenetit, me ndëni pomje në këtë botë, po thëtë pejgamberi son, syni se ka po, s'ka hiq, as veshi se ka në dëgju, folë, sot dush përshku e sot dush bukur përshku e, nuk mund është me spigu, knesim, edhe të mirat e gjenetit, po thëtë edhe qa si ka shku mendja njëri. Në të është zbuluesi maj madhë, në të është arkitekti maj shkatë në botë, nuk mundët mi shku mendja që a ka bukurin gjenë. E kur është puna të kjo që thash, nuk ka gjë që Allah është në shumë që shumë ka njëftu për jam e somë që i ka dhonë vlerë, ka ngritë, që se ka ullë, për knasive të gjenetit, ka thonë pejgamberi sa më që Allah është shonë, unë dhe të thetë banorëve gjenetit, për knasive të sojnë është, ka thonë, o, rëpë të mi, në gjenet, dhe t'jeni qënosh, e nuk kini musmu asë njerë. Në gjenet, kime koni qënosh, kur s'ki musmu. Në dy njët, e ke po, je qënosh, e je mirë, se në për të në kërën të të që, dhe shu, jo rru, jo mësë dilftëft, jo mësë elshoklim, jo mësë, më së rënxek se po të kopë. Në dhe të në kuën e ki djetën që po së mu është. Në gjenet se kihtë. Allahu ka me ju thonë gjenet live, në gjenet, kini me konë që në është kur musë musë kini musë. Kjetër knasin në gjenet, Allahu do të i thëtë banorëve të gjenetit, do të jeni të luntur e kur asë njëherë dëshpru më të mërzitë. Për dalim në këtë dynion, insoni është ikona i qef në herë është në disponim, është i gëzum, nuk është në pak kohë, ja një në i laf, të keshë, ja e shë një pomje të keqe, ja një ndodhi, ja prishat gëzimin, nuk i zgot gëzimin, ja prishat të nësirë. A në gjenet, këtë dhe Allah Gjeshonë, nuk kini me konë të lumë të rëtë gëzum, asë një herë të dhëmë. Këna si tjetër e gjenetit, që si u vlera, ja. Në gjenet s'ka. Ja, atje s'ka hazin. Gjenet është, gjenet pra, për qka është gjenet, është i Allah në rujtë. Mirë po, është një kështë, se haqia e përmami, një lafë, është një mërëndësi për qëse cilin prej neve, për me hinë gjenet haqi, për me hinë gjenet, kështë është, Zotë i ka bërë. Farudin, harraje gjeneti, nëse ki diçka në zemër, që sështë mirës. Se Allah që shonë këtë të surën zëmër, i thënë me laqët,
وسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا. Dëshmi i vërtetim për ata që këtë hinë gjenet grupe grupe, më po thënë me la që ti presim dirë gjenet, i thënë selamu aleikum, i përshëndesim me la, tu hinë gjenet, selamu aleikum, tëbtu, fetë khuluha khalidin, jeni pastru, a jeni pastru, zemër në kene të pastru, që që hinë gjenet a gji, në zemër të nume nuk shkuhet, shmonë shme, jasë jasë me, ka garantu zëti, dhe shme foni pastër t'i kullum. Jo ma ka bo, s'ma ka bo, i kumë thonë, s'm ka thonë atë, me kësi lofe, me kësi nuk, zote ka qitë kërështë të të dhëtë mu pasru, i shola, Allah në gënë nësim, me pasru zemë. Vajdojmë me knasitjet e gjenetit, Allah gjëshoni thët, gjenetive, thët në gjenet kini me kanë të ri e kur mu plakja. Gjenet s'ko plakë. Sa kërë ka shkuja e plaka të për jamë njësë, nuk ka thonë, ja Resul Allah, a ku me shkune në gjenet, a ku me hinë në gjenet, dhe tja, ty qështu ja, ty s'ki me hi qështu në gjenet. Ajo mërzit, për jamë njësë, nuk ka s'ki me hi plak, ki me hi e re, në gjenet s'ka ples, pa janë tri, gjithë mund tri, kur mu plakë? E keni ples që atën, me mujtë mja i vetit një, a një mëzët djetë, tërën djetë, në mundë më këthiri. Në gjenet, gjatë më liri. Edhe knasia, katër, për thëtë, pejgamberi sëmë Allah, zhe shonë, thëtë, do tjetëni për gjithmonë kur me dekë. E kini knasi, ose je lumë të një ko, ose kini të mirë, për gjatë mund të shë, ka me arë funi. Shko, për shumë, a ke po, si shamë, për atë është gërbet qarë që vinë, jetë gëzumë, jënë të gëzumë kër të vine, knoqën, të familja e sëmë, ama gjithë mësit ju bjenë menë që kanë më këthy, ju prishet gëzumë. Dhe si të mbjenë menë që kanë më orë dita më këthy, dhe thëta e gëzimi, pekoni, pekoni kufi. E në gjenet ja. E din që ajo knasi është e përjeshme kur me dekje. Kur s'ka më orë, funi. Që është e tjetër knasi tjetër në gjenet është që Allahu Gjeleshanu ka me nëjë mundësu që me pa. Kjo është kulmi knasive në gjenet. Kulmi. Do të knasia me madhe në gjenet është me pa zutin. Allahu e nasib në i dufë. Insani, kër e shenë i pomje të mirë, një pomje të qka të veçanë të mirë, ka qëfë nësë një ashkurë sytë vishë, së ngije të qyë. Edhe kur të këshysh është pomi e kësa dynjeje. Që ka thonë pejgamberi sa dynjeja të Zotit shën pesha sa krahim miskujës. Ska peshë të Zotit dynjeje. Me ketë të të mirë që na mune mu habit, pomi e të mira në Zvicër, pomi e të mira atje, në filan venë, në filan venit. Të Zotit sa krahim miskujës nuk qënë peshë. Ska vle. Jusufin a.s. kër e kam po ato gratë e qytetit, i kam prej dur të e këshyrë bukurien e tina. Insan, fund fundit insan Jusuf a.s. Ama qëtë shumë një në habit për i bukuris të Jusufit, dur t'i kam prej dhe se kam vrej që jenë t'i prej dur. Pomja e bukur, ja u ka hu, a në gjenja, s'kam një kurgjë, ja në konë gjenë mi mu prej, salat mu bua dhe mu s'meni, për i pomjës bukur. Ama Jusuf i insan, e kriju si Jusufit, e që është Allah, gjenetlit zdojnë mu largu për i pomës zëtë. Që Allah Gjeshanu ka njëftu që dhe të nëfëshfashet me njësë mbrami në gjenet, kemë me pas zëtë me njësë mbrami, gjenetlit zdojnë mu të. Sa herë e shojnë zëtim, gjenetlit ju shtojt bukuria. Për i meqërive gjenetit është që Allah Gjeshanu sa herë e shikon gjenetin, gjenetit zbukuruat. Plus në Ramazan, që në ka njëftu për i gamë e sëmë, Allah Gjeshanu e urnën gjenetit mu zbukuru hale. Allah Gjeleshanu ju thëtë banorëve të gjenetit, thëtë mërhaba rëbë të mi, mërhaba vizitor të mi, mërhaba fëqit të mi në gjenet. Allah Gjeleshanu ju thëtë gjenetive, asë peshini që ju një miknoqën me juve. Me thonë dikush që është në pozit, kërëtar i shtetit, me thonë unë një miknoqën me ty, unë ty pëdu, unë ty, kam qëfë me të pasë nga. Që është një eshë? Për gjatë flutëran aspekt për të kërëtarin, një insan, kur gjëjqë,
Nesër ai bëhet pa vlerë dhe bjen edhe pe pushtetit edhe desa dhe kur gjithu. E Zoti me të thonë. Allah Gjeshanu i thëtë me laqeve, poj me laqet e mija, qunu edhe bë një hizmet gjenet lirë. Para më në me laqe me të bëj hizmet. Jep një me hangër, jep një me pi, veshni, zbukurani. Me laqet me të apërën Zotin Nasib me të bëj hizmet në gjenet. Rëbë gjenet lidhë, kërë shonë Allah në gjërëshonë, do t'i binë sejgjde. Binë sejgjde. Adhurim, falendrim dhe Zotë. Allah në gjërëshonë i thëtë ngretë në kokën. Se këtu nuk është vendi i obligime. Që për në dynja që këne pas obligime, namazën, agjerimin e këtu gjana. Këtu nuk është vendi i obligime. Këtu Allah thëtë është vendi i shpërblime. Këtu këni orë, me marë shpërblime. Për që ta piknatësive të gjenetit, të Ramazonit, shpërblimin e të Ramazonit, ka thonë pejgamberi sa që Allah Gjeshon ka mja dhonë në rëvë vetina në gjenet, i thët gjenetit zbukurov për rëvërit e mi si janë lënë dy njetë kër të vinë këtu me pushu. Janë lënë dy njetë kër të vinë këtu, ka nërë me, më shlërë me pushu. E Allah Gjeshon thët orët të mi, thët nuk ka rast që më kini përmen dy njetë, që më kini kujtu, përvesë që një këmë përmenë mjash. So harëti e përmenë Zotin, i qënë hamë falenderim, i bënë të spi Allah Gjeshonu, Allah Gjeshonu të përmenë, bi arqën e tina. Pak të shpi përmenë i disa punë shpejt, këto kënë shumë shkot, e që me kujtu që, faktënësi Allah Gjeshonu ka bo për rëpët e tina në gjëndet. Që ja vlenë mu lorë për që gjenët, ja vlenë mu angazhu, ja vlenë me kanë, me pastru zemë. Ka thonë pejgamberi, sa ma i cili falë 12 rëqate na file në ditë, 12 rëqate na file sunet, jo farze. Allah Gjeshonu ja ndërton një shpi në gjenët atinë. Qo që tjetër, ka thonë pejgamberi, sa më hadith, une i garantoj me një shpi në gjenët, shkollën më të gjennetit, ati i cili e len polemiken, polemika, di qka është mushti me lafe, jo ti se ki mirë, jo në kom mirë, jo që kjo së qështu e qështu, vjen deri sa, po thët pejgamberi sa mund ja garantoj një shpi në gjennet, shkollën më të gjennetit. Ati i cili e len polemiken, debatin, edhe nëse e ka me drejt. Këhi mua betë me dikon një shtu për një qartë, jo është qështu, jo është qështu, ti e din që i e ki drejt. Amo e len për hatër mës me arë dherit e puna mu i dhu. A ka raste që vlaznia musliman që shtu i dhënë në në vedi? Jo kjoj hadisë, jo kështu, jo kështu zduri, vjen puna i ngritin zonat edhe i dhënë së forin me njëri të tërë. Cila e ma e rëzikshme? Mu i dhënë në me vedi. Për thëtë për jamej, sa me aj që e din që i ka drejt, argumenti ti që ndrën, amo e len, ja len tina për mës mu i dhënë, unë e përthet ja garantoj një shpi në gjenet, shkollën ma të në gjenet. Përthet për jam e iso mund ja garantoj, që që shfitohet gjenet. Loj, loj, pun ki me fitu gjenet, vi që atër me fitu. Ja garantoj një shpi në mes gjenet. Ati i cile e len ranën, gënjeshtën, edhe për hajgore. Që dikush ranë përthet unë hajgore, përbëj. Ranë përthet hajgore, përbëj. Përthet për jam e iso mund që, e lenë rranë në gënjështën edhe për hajgare, unë ja garantoj një shpi më disë gjërit. Qo është e tjetër, po thëtë pejgambeja, sonë kush mi garantojnë dy gjona, ja garantoj gjërit. Kush mi garantojnë, kush mundet mi pasë në kontrol dy sene, unë ja garantoj gjërit. E para aty në po thëtë pejgambeja, sonë aj që ma garantojnë organin gjenital, me rujtë, nderin, moralin, edhe guhën. Në atë që kërë dyta të guha që të Allah në arrujtë shpesh bim prave. Së mundja me rujtë guhën, kjo të nejhup se vapë. Kjo të hu vlerën e Ramazan, të hu vlerën e namazit, të hu vlerën e haqit. Ti hu, si mos të rujtë guhën. Kërë e këshiloj pejgamberi, sa më adhën, ta kujdes me ato që ka folë,
ja Rasulullah tha, kena më marrë në pykja dhe për ato që ka folim në gjonat e përdiqme, kur... Po tha, të pas nana o madhë, po që ka i bën njerëzit me shku në gjenem përveç rezultati kësaj që ka janë, që e vëqet buha tani kanë me korë deninin? Që ka i qënë në gjenem përveç kësajna? Punën, aktivizuesh, angazhuesh, falesh, lodhesh, ninon, shpenzën në haqë, ke këtu. Ama nuk e ruë, të thë ke, ti hupë se më të. Ti hupë, Allah në rujë. Që është e tjetër, po thëtë, pejgamberi a.s. ai cilë e njekë, udhën e diturisë, Allah ja lesën rrugën për gjenet. A diturit harit, lamit ndryshme, mirë po, e shfezën dhijen shikahije, jo për Allah në arrujt më korruptu, jo Allah në arrujt me fitu për nësi kësaj dynja, jo me për qefet dikujna, thëtë Allah gjeneshon huja lesën ati rrugën për me fitu gjenit. Po thëtë pejgamberi sëram i poshtum është ai cili i arrin dy prind të tina, ose njonin për tyne, gjolla, ja dytë janë njonin, es arrin për mes tyne me fitu gjenit. Respektimi i prindve, është dera shumë e lehtë për me fitu gjenit. Po më varët, a e shfrizën. Që është ja tjetër kur Zotit së përvënë, në me ndoni fatkesi, ndoni musibet, atë ndoni telash, ndoni smuj, po thëtë pejgamberi a.s. Kur Allah Gjeshonu ka orë në hadith, kur Allah Gjeshonu ja merë diku e vladin, qënë me laqën e dekës me amare e vladin, e është primi gjallë, kur të thehet me laqët e Zotit, thëtë Allahu e kabet të më themarat e fuadi, aja morët loqken e zemrës prindit, ja ke morë e vladit, Allah i pivet, Allah i dim, po i vet me laqët, me laqët të në pozët, dhe qysh e prit i rubia, prindit, qysh e sel për i dish e vladit, me laqët të në zëtë falen drejta, Zotit ka falë, Zotit ka marë, Allah o thëtë ndërten jam një shpi në gjennet edhe në gjithë një amë në shpijes, shpija falen drejta. Ta qënë Zotë i sprovën, ti të duran, se e din që Zotë e ka caktu, e ki një shpit garantu me në gjennet. Kjetra, pejgamberi sëm për thëtë, ku Allah Gjeshon ka thonë, kur ta sprovëj robin tem me dy dashurit e ti, ku shenë dy dashur, sytë. E aj bën sabër, të të një ja kompenzoj ati me gjennet. Unë e njën i njërë dhe jemi bini disa për vlazime, kam posë rast në po. Gjalliri, nuk kalin di verbe. Nuk kalin di verbe. Kalin me të pomër, nërman. Moshën 17 vjetë, kalin si mi u dëpsu. Tash nuk sheheq. Po vallohi me bu menajt me të. Ta mush zemrën iman. Farë sallri. Nën së të falendru zutë. Kur sa në kohë qyshe hupa, qyshe për shokur. Elhamdillah, që qyshe zutë më ka së përmu. Nëse sprova tjera njëri ka shumë, ama imanin që e ka dhe sabrin që e ka që ja ka qënë Zoti, i lëmë hajtë për vetë. E këti jam së mjadhanë Zoti gjenetin amë. Ata i bëni rëbah, për i thëtë, për të rëgën këtë më ka thonë i her i bëni Abbasi, djetari i metit, pra më tha, për dëmë me të kalzu, apë dëmë me po një gjenetlike gjallë të hecë, i thash, qëshja, kështë ka qëfë me po një gjenetlike? Ta më thajt një Abasi këshëre që të grujene e zez. E ratë që zez, ama të zoti janë këtë njët. Të zoti qënë pesh këtë që ka. Aje i barë, aje zi, aje kuqa, të zoti së qënë pesh. Ta këshëre që të grujene e zez. Pse grujene e zez? Pse ka orë kjo në grujene e zez? Që mos më nënqmu njerëzit për ka pomja. Se mundet me konë i zi, mundet me konë Allah në arrujt jo i heshën. Po mundet me konë gjenetli. E ty që doket vetja i mirë, i madhe i jeshëm, i pasën, Allah në rritë mundesh me konë të Zoti përbuzën. Ta këqyre që të grujnë e zezë, ka orë të pejgamberi, a.s. i ka thonë, ja Rasulallah, e kam një problem me shnetë. E kam një problem me shnetë. Qa ki? Tha, mu më bjëm të fitë. A jëm nudhe, a jëm pazarë, a jëmë market, a jëmë kudë që të jëmë mundjen epilepsia. Ka pos mundjen e epilepsis. Ka thonë e lëtë e Zotin me më shëru.
lutë Zotin me mëshëru. Ti thot pejgamberi sa nëse don e luti Zotin me të mëshëru. Por nëse bën sabër në këtë provë që Zoti ta ka thju, e kish problem gjenit. I garanton pejgamberi sa nëse bën sabër në fund smujën që Zoti ta ka thju, e kish problem gjenit. Shapi thot ki gruaja pemenon. A më eron me mrat fik, nu dhe me mpo njerëzit. A më i madhë shpërblimi me duruë me fitu gjenitin, cila është më mirë? Por që të shohin njerëzit që të ndodha e, smuj është. A më me fitu shpërblim gjenitin? Dhe ja Resul Allah tha, po bëj sabër. Mi po tha, kam një problem tjetër. Kur po mdodhë me mrat fik, po më shplohet pa koma. Po më shplohet pa koma. Pa vedije njëri. Subhane ka pas det, kur ti bjen të fit që s'ka vedije, realisht me loqet nuk shplohet. S'ka gjunaje se pa vedije. Po po thët, po më shplohet pa koma. Do të i kanë kalzu që po të ndodhë qështu. Ka thonë, e lutë e Zotin, vitë që aje mos të mdodhë, mos të më shplohet koma. Subhane. Fatkesin kur ta shënë Zoti, e i të është me konsop. Për që ta për dua dhe që nga kam su për gëmbere e së ronë, o Zotë, kur të në qeshtë mira, bëna falenderus në konta i ti. Kur të në qeshtë mira, bëna falenderus. Wa indel bele i mile sabiri. Edhe kur të në qeshtë fatkesi, kur të në qeshtë musibete, kur të në qeshtë struva, bëna prej durim tonë. Tash, e shini, edhe ka shumë, në s'po du mu zotë ma tepër, në i marku, mirë po ka vepra shumë ta që mund është me fitu gjenet, a për mes prendre, a për mes sabër, fatkeci, a për mes falendrimit zotë, a për mes mja falë dikuj që ka bu pa drejtë. Loj vepra ki nëse dëmë me fitu gjenet. Mirë po është, problemi a jenë të dishë seriosisht me fitu ajo. Jo që e fitojmë na rezultat i punve që i bujmë. Se na pun që i bujmë, dhe qëto pun që i bujmë, namazin që i bujmë, vallohi, namaz shumë zahit e ki. Qatë kuran që e ledzojmë, shumë pa vëmendje, pa koncentrim. Qatë sadok që e dojna me shumë defekte, të dishë me na i ditë njerëzit, të dishë me na lindutën. Një laftë mirë kërë të folim, kemë qekë që me në lua, mashallah, so mirë këtë folim. Këtë punë të mira që i bujmë, i kemë të lovë të i kemë. Për që ta Jahja i bën Muadhi, një buri madhë ka thonë, o insan, trupin e kime të meta, sot do shqiti i bukur, ka dhe më të bukur si. Pas, në të kofsh më i bukur, misi dynjas në kofsh. Me bo, pak me të prej në stomak në bark, që del për ti e? I me të meta i. E kjo po thëtojnë në samë, trupin e ki me të meta. Zemrën e ki me të meta. Pse se ki në zemrën smuja. Gjelozi, inati, urejtje, mësë me deshtë ato, me përgoju ato. Ki smuja në zemrën, po thëtë, trupin me të meta, zamën me të meta. Thët pej 2 të meta, se ti përbosh pej qëtynë 2 gjonëve. Për thët pej 2 të meta, ti e me të meta, apo këqyrë me qitë punën 4 meta, me bona i punë 4 meta, ja. Edhe punën që e bona e ki me të meta. Mirë po rahmeti Zotit për shtima. Për thët pejgamberi, alisram, haditin që e transmitën Sejdi ibn al-Khudri, Allah që fiknoqën me të, ka thonë pejgamberi e sëmë, asë njoni nuk e meriton gjenetin përshka të punëve që e bënë. Asë njoni nuk e meriton gjenetin përshka të punëve që e bënë, përveç për rahmetit Zotit, të rahmetit madhe Allahut të ajep shpërblim gjenetin. Këj ka thonë, hajtë dërgu me Allahut, asë ti se meritona. Hajde na, aba ti, asë ti se meriton me punën tonë edhe pejgamberi majtë alun, po thëtë pejgamberi sëmë, vëllohi asë une, përveç nëse Zotin përfshim në rahmetin e vetë. E inshallah Allahu në përfshim në rahmetin e tina, pej e rahmetit tina, se jo me punën tonë që e meritojnë. Mirë për e jo një është,
me a bo i zmeti, e na kur lodhëm pak, a i lartë shumë dhe, a ma kur s'lodhë e shqeqë. Qyshë në po? Inshallah Allah, zhe shumë këtë mund që i bëjmë këtë Ramazan, pse prapë po thëmë, edhe pse është zaif, me algjerime, me këtë të që i bëjmë, po inshallah Allah, në përfshim në rahmetin e vetë. Allah i shpërblift, Allah në e bëfë nësib gjennetin, ja Rabbë, gjithë besimtari këtë që janë, ne i bëni halal, e kulli kalli halal, e stakfirullah, e në kulli stakfirullah, e në kulli stakfirullah, e në kulli stakfirullah.